kush je ti dhe ç'është jeta që jeton ti. Dhe mbasi të kishë dëgjuar këto fakte të Allahu xhalla xhelaluhu, të dish dhe çdo herë të kesh në kujtesë se s'ke më arsye për para Zotit për të mbetur në kompleksin e jetës dhe pa e definuar atë. Pa mos e definuar vetveten, pa mos ia dhënë rolin vetvetes, kush je ti, ç'bën ti, ç'duhet të bësh ti, ku jeton ti. بسم الله الرحمن الرحيم واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا vëllezër të ndarshëm, mjafton të ndalësh me këto ajete dhe të gjithë atë kompleks, të gjithë atë enigmë të jetës do ta bëjnë thërmi dhe do ta shndrojnë jetën në elementet më të thjeshta përbërëse të saj. E kush është i pari? Wadhkur isma rabbik, Zotit. Në gjithë atë enigmë të jetës që dikush i mundohet neve të na ndërtoj, në gjithë atë mjegullim mbi nocionin jetë dhe ekzistencë që dikush dëshiron neve do e mos na fusë në të, ne e kemi humbur Zotin dhe s'mund ta gjejmë atë. Dhe njerëzit kanë problem sot ta gjejnë Zotin. Njerëzit më të përparuar materialisht kanë problem të njohin Zotin, dhe se akceptojnë, nuk e duan atë, nuk e njohin, nuk arin të perceptojnë Zotin. Andaj, ja jeti sa thjeshtot, Bismillahirrahmanirrahim, wa dhkur isma rabbik, lërja të hamendjeti, së paku ti, që i thoi vetës besimtar, wa dhkur isma rabbik, mos u fut me gjithë të tjerët në të hamendje mbi jetën dhe egzistencë dhe qenjen, e të harosh, se ç'është qenje dhe ç'janë elementet e saj. Dhe kështu në këtë mjegullit të mundohesh të ikish nga përgjegjësi që të fal jeta, dhe çdo emos duhet t'i luash ato role të cilat duhet t'i luash në të. Wa dhkur isma rabbik, kujtohe Zotin tënd, ja Zotin a doli, e thërmoj enigmën e jetës kja jeti vetëm, dhe e xori Zotin nga jo enigmë. Zoti është para dhe në fund të çdo gjëje. Zoti